Nënkryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lufti Haziri ka deklaruar se kryeministri i vendit Albin Kurti dhe qeveria aty kanë hyrë në lloç të gjallë deri në fyt me Marrëveshjen e Ohrit. Haziri tha se është rëndësishme që qeveria e Kosovës të tregoj sepse e ka futur vendin në masat e kufizimit nga Bashkimi Evropian, pasi sipas Hazirit tashmë është fuqizuar dhe Pakoja e dytë e aksioneve, e që siç thaj do të jetë katastrofale për të ardhmen e Kosovës. E rëndësishme është që qeveria më tregu çka keni abuzuar që tani Kosovën ju po e vendosni në masat e kufizimit, sepse Pakoja e dytë do të jetë, mos e them katastrofale, se është e butë për të ardhmen e Kosovës do të jetë mortale. Pakoja e dytë është e përgatitur dhe qeveria e Kosovës është njoftuar për fuqizimin e Pakos e dytë. Ata po flasin për lecimin e Pakos e parë, është manipulatore me fol për lecimin nga Pakoja e parë, kur nuk e kanë ndërmarr asnjë veprim konkret për me i përmbush obligimet që i kanë dhe marrëveshjes së Ohrit, që i ka realizuar ndërmjetësi ndërkombëtar, tha ai. Sipas Hazirit, është marrëveshja Kurti-Vuçiç, e cila sipas tij është baza kryesore e vendosjes së masës ndaj qeverisë.